Kryeministri Edi Rama deklaroi sot se progres raporti i Komisionit Europian konfirmon vlerësimin shumë pozitiv të Komisionit Europian për arritjet e qeverisë. Në konferencën e përbashkët për shtyp me ambasadorën e Bashkimit Europian në Tiranë, Romana Vlahutin, kreu i qeverisë shprehu angazhimin për përmbushjen e 5 prioriteteve kyçe. Marrim si inkurajim të fortë vlerësimin e Komisionit se qeveria ka treguar vullnet për të vepruar në mënyrë vendimtare në parandalimin dhe luftën ndaj korrupsionit. Se lufta kundër krimit të organizuar me hapa serioz për të luftuar kultivimin e narkotikëve me racionet e policisë në Lazrat dhe në veri të vendit ndër të tjera është shprehje kuptim plot e këtij vullneti, se janë zhënuar hapa konkret në reformën e gjyqësorit. Duke folur për bojkotin e opozitës, kryeministri u shpreh se duhen kërkesa konkrete. Presim që opozita të thotë çfarë mund të bëjmë ne, çfarë kërkon. Kur ne braktisëm parlamentin, kërkonim hapjen e kutive. Ishte një kërkesë legjitime sipas nesh, jo legjitime sipas tyre, po ishte një kërkesë konkrete. Nga ana e saj, ambasadorja Vlahutin theksoi rëndësinë e gjithëpërfshirjes në realizimin e reformave, duke nënvizuar rëndësinë e dialogut politik. Ka tre gjëra elementë thelbësor të cilat do të shikohen në të ardhmen. Së pari është sundimi i ligjit, reforma në gjyqësor, lufta kundër korrupsionit dhe lufta kundër krimit të organizuar. Së dyti kemi reformën e administratës publike, gjë e cila është shqetësuese dhe shqetësimi veçantë për ne dhe kërkon në rëndësi të veçantë është gjithëpërfshirja, e sidomos dialogu politik mes qeverisë dhe opozitës. Komisioni Europian publikoi progres raportin për vitin 2014 për Shqipërinë. Ky progres raport vjen pas vendimit të Këshillit të Bashkimit Europian për t'i dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat në qershor 2014.